Në galerinë e liceut artistik është çelur së fundmi një ekspozitë shumë interesante. Identitet titullohet ekspozita e cila është fokusuar në fakt në identitetin kombëtar dhe ka bërë bashkë disa artistë të rinj. Madje, një nga elementet e veçantë të kësaj ekspozite është fakti që është kuruar, është organizuar nga tre prej pjesëmarrësve, tre djem, dy artistë nga Shkodra dhe një artist nga Tirana, të cilët kanë hedhur hapat e tyre të parë në lice, në Shkodër dhe në Tiranë dhe më pas kanë marrë drejtimet e tyre në akademi për degë dhe për mediume të ndryshme të artit. Në fakt, sot do të kemë të pranishëm në këtë emision dy prej tyre për të na treguar pak për procesin e organizimit të ekspozitës, por edhe për elementet e veçantë të saj. Është interesante të prezantohemi me ju, jo vetëm si pjesëmarrës të një ekspozite, po edhe si organizator të saj. Po në fillim do doja që të kemi një prezantim të shkurtër të vetes suaj për të njohur edhe me ju si artist, pastaj për të kaluar dhe tek ekspozita. Po, atëherë ju falenderoj që erdhët në ekspozitën tonë, unë quhem Arnold Broçi. Jam student tek Akademia e Arteve këtu në Tiranë, kam studiuar në liceun e Shkodrës Artistik Prenk Jakova. Unë jam një ndër tre organizatorët e ekspozitës, kam bashkë me dy kolegët e mi. Kemi marrë të iniciativë sepse kena mënu me risjel identitetin kombëtar, si mund të quaj, me atë që ne jemi me të aftë bëjmë. Me pikturat, disa me skulptura, disa me teknika shumë ndryshme. Edhe organizatori kryesor që i lindi ideja është kolegu Elsajt Bandula që sot s'ndodhet, por ai e kishte si iniciativë që të vazhdonim, punonim edhe kemi thuaj se 6 muaj që mënduemi të organizojmë ekspozitën, të mbledhim sa më shumë artistë. Unë jam i vetmi që ndodhem tek akademia akoma, gjithë kanë mbaruar masterin, janë profesionistë edhe janë gjithë mundu mundu me prek krahinën e tyre, janë nga gjithë Shqipëria, edhe janë mundu gjithë presin pak nga krahina ku ata janë lerë, janë rritur edhe kanë prekur pak nga historia vendit tyre. Unë di që ju me njëri tjetri në fakt jeni njohur rastësisht, pra nuk ju kanë bashkuar auditoret, ateljet apo liceu, pra ju keni studuar në Shkodër, njëri prej organizatorëve në Tiranë, me gjitha të keni gjetur gjuhën e përbashkët për të sjellë në jetë një ekspozitë që bashkon disa artistë. Si ishte procesi organizimit të gjithë ekspozitës? Procesi organizimit ka qenë që gjithë kemi njohur nga dikë që është i aftë, ka një teknikë ndryshe, jemi bashkuar, unë jam njohur me organizatorët, unë kam sjellë disa që unë i di që janë të aftë, kolegu tjerë ka sjellë disa tjerë nga krahinat e ndryshme, ka që kemi kryer edhe në licet ndryshëm, universitetet ndryshme, jemi bashkuar gjithë. Si me thonë, kemi marrë dhanë maksimumin tonë, edhe në fund e doli ajo që ne pritëm edhe doli me shumë sukses. Kur ja sugjeruat kolegëve tuaj idenë për një ekspozitë që do t'ju bashkonte ju, por duke patur në vëmendje identitetin kombëtar, si e pritën ata, pra pjesëmarrësit e tjerë të ekspozitës? Them drejtën, ata e pritën shumë mirë, për të vetmin fakt që gjithë do sillnin diçka nga vendi i tyre. Gjithë do sillnin një punë, një art, një pikturë, një skulpturë, nga vendi ku ata janë lejë, janë rritë, nga dashuria që kishin për gjithë Shqipërinë në radhë parë, pastaj për vendin ku ata që do sillnin një specifik të tyre. Në kuptot që tash fashin këtu në Tiranë, ishte një, besoj një sukses i madh për ta edhe për neve po ashtu që morën pjesë tek neve. Pse zgjodhët pikërisht ta sillni në këtë moment këtë ekspozitë? Mund të them është një sukses në më të madh që unë këtë moshë të hap një ekspozitë, jemi në organizator ekspozite, por që në këtë moment sepse kemi kohë që mendojmë, por nuk është thjesht ta mendosh edhe të ka shumë punë që të realizohet. Edhe nga momenti në moment ta hapim sot, ta hapim nesër, por janë fundi arritën. Qështje teknike pa, pastaj që e arritën realizim. Disa dalin, disa s'dalin. Cilat janë disa nga teknikat që shohim në ekspozitë? Shohim që kemi pikturën, skulpturën, portretin, por janë të fokusuar artistët pjesërisht, ose në pjesën më të madhe të tyre, në pikturë. Ne kemi zgjedhur më shumë ata që ne njohim më mirë. Edhe nga që ne jemi piktorë, kemi marrë më shumë tek piktorët, por çdo kjo do të thotë sepse kemi edhe skulptura, nga se ne për vete nuk e njohim shumë skulpturën, ndoshta sa e njohin skulptorët vetë, se nga organizatorët nuk kishim asnjë skulptor, por nga rrethi on shoqëror kemi zgjedhur skulpturën, kemi edhe gjelpontat, kemi edhe piktura, edhe janë bashkuar thosë shumë teknika, por prapë jo as sa ne menduam që të bashkonim, por që ndoshta
në një ekspozit tjetër mund të risilim shumë më shumë teknikat tjera. Për ta fokusuar ekspozitën në identitetin kombëtar, ishte ideja e kolegu tuaj, e Saidit? O, El Said Bandulës. Si e argumentoja i këtë gjë, sepse duket shumë interesante që nga artistët e rinj të ketë një ekspozit që fokusohet në element të tradicional, të historisë, apo në portrete dhe imazhet të personaliteteve të rëndësishëm të historisë së vendit tonë. Atëherë El Saidit ka qenë një student jashtëzakonisht shumë i mirë në lice, ashtu edhe në universitet, edhe ai ka studiuar shumë në lidhje me artin shqiptar. Edhe ai ka munduar të godasi që na mbledh i gjithëve, sepse nuk ka pasur akoma, nuk besoj të jetë e para që të mbledhin disa studentë nga gjitha krainat e Shqipërisë që të kontribuojnë dhe të sjellin artin për krainat e tyre. Edhe ai është munduar të organizoj, të shofi, të mbledhi dhe që të bashkohemi gjithë, që të bëhemi një dhe të shprehim pak nga identiteti jonë kombëtar edhe me punët tona. Nga Shkodra në Tiranë apo dhe më tej, cilat janë disa nga krahinat që janë prezente në ekspozitë? Ne kemi prekur nga thyesë gjitha krahinat e Shqipërisë. Jemi nga Malësia e Madhe, unë jam nga Malësia e Madhe, është El Saidi nga Shkodra, kemi organizatorin tjetër nga Tirana, kemi nga Gjirokastra, kemi nga Lushnja, kemi nga Korça. Nga vizioni fillestar që krijuat duke biseduar dhe me njëri tjetrin për ekspozitën deri në realizimin e saj, cilat kanë qenë ndoshta hapat apo ato vështirësi që ju kanë shoqëruar, mbase gjëra që në fillim i menduat ndryshe dhe më pas e pa që funksiononin ndryshe dhe me gjitha të nuk ju penguan për të arritur dhe për të realizuar ekspozitën në fund? Pesa kryesore që ne nuk donim të hasnim, ishte tema e njëjtë e ekspozitës, sepse mund kemi pasur 2-3 persona nga njëjti vend dhe nuk donim të sillnin, po edhe ishte arsye që unë nuk i them dot një artisti që shikoj mos e bëj këtë. Edhe ishte puna që të organizoshim sa më mirë që çdo artist projekte di çat veçantë, mos të vinin dy me të njëjtën temë. Pavarësisht se mund të jetë në realizime të ndryshme, është e vërtet, nuk mund e hedhim dot poshtë, por që thjesht donin të mundohem sa më shumë që çdo artist ketë diçka ndryshe. Që dhe ekspozita ishte e larmishme. Ishte e larmishme. Ajo mund të jetë pjesa më e vështirë që donin të arrinim, po me qetësi, domethënë. Edhe ajo u arrit sepse as nuk vetëm nga temat që vetë pamsh ata dërguan, aty shikuam që jemi gjithë me tema të larmishme dhe jemi gjithë të ndryshëm. Përveç se si organizator, si pjesëmarrës në një ekspozitë kolektive edhe me artistë të tjerë, është eksperjenca juaj e parë apo? Unë kam marrë pjesë në disa ekspozitat organizuar nga Universiteti i Arteve, por si organizator, si një ekspozitë me artistë që unë nuk i njofë, jam njofë gjatë punës, temës duke realizuar ekspozitën, është ekspozita ime e parë. Edhe cili është emocioni nëse mund të bëjmë ndoshta një krahasim me eksperiencat e mëparshme? Atëherë emocioni është shumë i madh sepse unë me moshën që kam po hap një ekspozitë ku do të vinë, dua të shpreh ekspozitën time që ndoshta si artist e kam pak vështirë, duhet ta shfas tek të tjerët, duhet ta prezantoj tek të tjerët edhe ndoshta tjerët e dinë se unë jam shumë i punë, është ai sikleti që nuk e di a do arri atë që dua të arri apo jo, kur ta shfas si do ndali, kjo është pjesa më e sikletshme dhe emocioni që tani që ekspozita u realizua, ka tashmë disa ditë që është e hapur në galerinë e liceut artistik. Cilat kanë qenë komentet apo përshtypjet që ndoshta keni marrë? Pra ai komunikimi me publikun, me ata që e panë e vizituan ekspozitën. Domethënë komentet ishin më të mirë se që prisnim, sepse ekspozita pati shumë sukses, u vizitua nga shoqëria, familja, po dhe shtresat larta të vendit që nuk i prisnim dhe nuk i prisnim, edhe ishte një sukses, më thënë, jashtë masë që nuk e prisnim neve. Edhe kishë komentet, kemi pas nga komentet pozitive, që vetëm fakti që ne ishim bashkuar, që ne kishim realizuar këtë ekspozit me këtë temë, si identitet kombëtar, dhe pjesë që ishim nga qita krahinat e Shqipërisë dhe kishim edhe në ekspozitë pranishëm nga gjitha krahinat e Shqipërisë dhe gjithë vetëm po komplimentonin edhe po na jepshin kuraj për ndoshta për hapat e tjerë dhe për të vazhduar më tej. Cilat do të jenë hapat e tjerë që ndoshta mendon në karrierën tënde artistike tashmë që je në akademi këtu në Tiranë, mbase ke parë edhe ndryshime, është një eksperiencë tjetër nga liceu i Shkodrës deri këtu, si e mendon? Atëherë, nëse do pyesim për çfarë do quaj ëndër, është si ëndër artisti, është të shfash vetën time sa më shumë, po jo vetëm brenda Shqipërisë. Që të dali po me grupin e ekspozitës, po me të njëjtit persona, po me të njëjtën temë ndoshta në një vend tjetër, në një mendoni që edhe ekspozita identitet do të ketë një vazhdimsi. Po, do ketë një vazhdimsi ekspozita identitet. Ndoshta me tema të reja, ndoshta me artistë rinj, me disa po të njëjtit artist, me disa tematike që ndoshta mundi kemi harruar se nuk kemi pas mundësi ti prekim, sepse Shqipënia ka shumë jashtë masë shumë për
për të prekur. Edhe kjo do vazhdoj si do vazhdoj, edhe ëndra jonë është ta çojmë jashtë vendit. Faleminderit edhe urime për ekspozitën. Shumë faleminderit. John Madhi e njeh në fakt shumë mirë liceun artistik Jordan Misja, sepse ka hedhur këtu le të themi ato hapat e parë në karrierën e tij artistike që urojmë ta ketë shumë të gjatë. Megjithatë, është rikthyer këtë herë jo vetëm si pjesëmarrës në një ekspozitë me bashkëmoshatarët e tij, por edhe si një prej organizatorëve. Si ka qenë eksperjenca këtë herë për të sjellë së bashku disa nga bashkëmoshatarët tuaj në një ekspozitë të përbashkët? Me një temë që në fakt është shumë interesante, identiteti kombëtar. Eksperienca, siç the dhe ti, ka qenë një temë interesante. Në sensin që duhet të bënim një ndërhyrje tek marrëdhëniet personale dhe ato profesionale. Si edhe të inkurajonim të gjithë artistët që kanë marrë pjesë në ekspozitë që të shpalosin talentin e tyre dhe të paraqisnin tematika që ndoshta në artin postmodern shqiptar, sidomos në relat me identitetin ton, që kemi shumë shekuj që e ndërtojmë. Kjo ka qenë ajo ku ne donim të kapemi, sepse sot e kësaj dite ne shikojmë nëpër evente të ndryshme kulturore që ndodhin këtu që kapemi me 2-3 figura, 2-3 evente historike. Shumica e cilave ka ndodhur të shekullin e kaluar. Dhe neve nuk mund ta lejojmë që kultura, tradita, identiteti ynë kombëtar të shterohet tek 2-3 gjëra të vogla për një vend që ka një histori kaq të thellë. Kështu që neve inkurajojmë të gjithë që të kapnin tematika jo vetëm ato që janë shumë popullore, por të tëra ato që neve na bëjnë shqiptar. E shohim që në të gjithë ekspozitën, përveç se karaktere të ndryshme, ka në fakt një frymë bashkëpunimi që ndoshta edhe për shkak të organizimit dhe të mënyrës se si e keni kuruar ekspozitën, e sjell atë shumë të përmbledhur të gjitha së bashku. Si ka qenë momenti i kurimit për ta sjellë ekspozitën kaq të plot, pra për të mos i prishur punë këto piktura njëra tjetrës duke qëndruar së bashku, por në fakt të qëndrojnë shumë mirë ashtu siç duken. Atëre, janë disa faktorë që e bëjnë të mundur këtë gjë. Dhe mendoj që ajo që është më rëndësishme është që neve si artist, pavarësisht se një pjesë e mirë nuk është e njëjtë njëri tjetrën, shumica kanë studiuar bashkë, kanë pirë edhe kafe bashkë, dhe kjo dozoti e krijon një ndërlidhje mes tyre. Neve mund të kapim shumë element në një vepër arti që e lidh me një vepër arti tjetër. Sidomos nga emocioni që të përcjell, edhe mënyra se si të transmeton ty atë çfarë artisti ka pasur si vizion për të nxjerrë. Kjo e ka bërë te masë të lehtë që neve të krijonim këtë ekspozitë, si edhe ta kuronim në mënyrën se ç'është shkuruar, që për mendimin tim është shumë mirë. Cilat kanë qenë aspektet ku janë mbështetur të gjithë artistët ose disa prej tyre për të sjellë identitetin kombëtar ashtu si ata mendojnë që është më mirë ta sjellin? Atëre, neve kur mblodhëm trupën e artistëve që janë paraqitur në ekspozitë me verat e tyre, i thamë që kishin një tematikë të lirë brenda për brenda identitetit tonë kombëtar, që përfshin kulturën, traditën, historinë, figurat të shuara, letërsinë apo edhe artistë tjerë që kanë bërë. Unë mendoj se është e rëndësishme që frymëzimi mos të vi thjesht ti kap diçka dhe e merr dhe e paraqet atë, por ti kap diçka dhe e përdor atë për të nxjerrë më të mirën, të mundshme nga vetja jote, dhe pastaj ti përcjell tamam emocionin që do në të lajë apo në mediumin që ke zgjedhur. Më trego pak për punimin me të cilin i e përfaqësuar ti vetë. Është një grafik, ndoshta e vetmja, në mos gaboj, në gjithë ekspozitën? Po, është grafika e vetme. Si që janë shtyrë edhe kolegët e mi, mua më të roj që shumë heroj popullit me tasa.
Për mua është pa imagjinueshme që të përfshihem në një luft të jashtëzakonshme ashtu siç ishte lufta antifashiste nacional qirimtare. Dhe është akoma më pa imagjinueshme se si një djalë 16 vjeçar, kur pa shokët e tij që po i, leta themi, po i vrisnin nazistët me mitraljoz, ai u ngjit deri në kodër edhe i vuri gjoksin mitraljozët. Edhe kjo ka qenë frymëzuese për ty, për ta sjell. Unë nuk mendoj se mund të ekzistojë një akt aq heroik për te të gjitha gjërave që ka lufta, kur ti shikon shokun, mentoren, figura atërore, sepse Meti ka qenë jetim. Edhe vendos të marrësh një hap vrastar. Edhe ai e bërë me sukses. Edhe mua më vjen keq, domethënë, sepse po të hapësh, shofësh materiale, nuk ka shumë. Jo ai ca duhet ketë për mendimin tim. Ato që janë të shkëlqyera, sepse aty ka marrë edhe unë të gjitha informatat, sepse kronikat në fushën e betejës janë çik të vështira për të kapur, por fatmirësisht në këtë rast ishin shumë të qarta. Akti heroik i Metit ishte ai gjigant, le ta themi kështu, saqë vetë nazistët kur e gjetën trupin e tij e nderuan me një varrim ushtarak. Edhe kjo tregon domethënë se si vlerat e popullit ton, sepse trimëria dhe besa kanë qenë gjithmonë tek identiteti jonë. E tregon domethënë se si e godasin edhe armikun, këtë rast një armik të tmerrshëm të njerëzimit, jo vetëm Shqipërisë. Këtë kam dashur unë të tregoj. Për te i kësaj, edhe horrorin e luftës pa tjetër, edhe të sjell diçka, pavarësi se grafika nuk është realiste, dhe është frymëzuar nga rryma të fillim të shekullit 20, unë mendoj se sjell në mënyrë të saktë horrorin e luftës. Për qëndruar përsëri tek ekspozita, po. Unë e di që kjo është eksperienca juaj e parë, le të themi, në organizimin e një ekspozite, edhe pse ishit edhe vetë pjesëmarrës. Di që ka patur edhe në proceset e të gjithë organizimit të saj pak a shumë edhe vështirësi, qoftë teknike, qoftë për të bërë bashkë njëri tjetrin në të njëjtën kohë, për të sjellë punimet, për të akuruar ekspozitën, për t'i vendosur ato. Si ka qenë e gjithë eksperienca me pjesën teknike të realizimit të saj? Atëherë nuk mund të them që ka qenë një eksperiencë e lehtë, sidomos kur është një eksperiencë që shpalosur përgjatë 6 muajve, siç tha kolegu. Dhe vështirësitë kanë qenë të tipit më tepër se si të koordinojmë të gjithë, edhe të krijojmë një pikë përbashkët ku që na bashkon neve. Ne nuk mund të lejojmë që të na përçajnë kontradiktet. Aq më tepër për një tematikë që është kaq e rëndësishme në opinionin tonë, saç është identiteti kombëtar. Kështu që ajo ka qenë, domethënë, pjesa më e vështirë, po për të tjerat kemi pasur të bëjmë me artistë, edhe me miq tanë. Edhe ne e njohim, pavarësisht se ndoshta nuk i njohim ball për ball, ne vedim se si janë ata, sepse ndajmë eksperjenca. Dhe fundi e eksperjencat janë ato që na bën neve. Prandaj mund të them që për te gjitha vështirësive unë mendoj se rezultati përfundimtar ka qenë i shkëlqyer. Si e pat rezultatin përfundimtar në sytë e publikut? Pra, cilat ishin pritshmëritë tuaja që pastaj u arritën ose jo në momentin e parë që publiku, profesorët tuaj, ish profesorët tuaj të afërmit, kolegët të tjerë, personalitetet të tjerë të artit, erdhën dhe pan nga afër këto punime dhe pan, le të themi, rezultatin e gjithë punës suaj prej 6 muajsh me realizimin e saj? Duke marrë parasysh trupën e artistëve që janë paraqitur në ekspozitë, si edhe përkushtimin që kam pasur unë bashkë me Arnoldin dhe Elca Idin, unë mund të them që pritshmëritë kanë qenë shumë të larta dhe që u tejkaluan. Dhe recepcioni i ekspozitës ka qenë shumë i mirë, edhe kritika konstruktive ka qenë shumë pozitive. Është vlerësuar shumë jo vetëm tematika që kemi ndjekur, por edhe teknikat e larmishme, edhe specifikisht ku jemi kapur tek tematika. Sepse kush është kapur, domethënë, në një moment të caktuar të një tematike, kush është kapur tek një tjetër. Edhe mënyra se si janë ndërlidhur.
me njëra tjetrën. Po, patjetër. Këto janë të gjitha punime që janë realizuar së fundmi, janë realizuar në kuadër të ekspozitës, apo kishte edhe raste ku artistët kanë zgjedhur një nga punimet e realizuara ndoshta edhe më parë dhe kanë bërë pjesë të saj? Të gjitha punimet këto janë realizuar në kuadër të ekspozitës me këtë rast. Neve e konsideruam të nevojshme, sepse kur jeni një gardë të vogël, le ta themi me kohën, ti arrin domethënë që të nxjerrësh atë shpirtin konkurues, të nxjerrësh në pa të gjitha mjetet ekselente që ke si artist, të krijosh një vepër me shumë vlera. Unë e përmenda në fillim që ti ke realizuar apo ke kryer studimet e tua këtu në liceun artistik, tashmë ke marrë edhe drejtimin tënd për mëtej. Si është në këtë moment karriera jote? Po, tashi e mira s'ka fund. Megjithatë, nuk mund të them që jam i pakënaqur, por edhe jam i pakënaqur. Kërkoj shumë nga vetja dhe shumë nga të gjithë kolegët e mi. Mendoj se mënyra e duhur për të nxjerrë në pa të gjithë talentin ton është konkurenca e vazhdueshme dhe neve duhet t'japim dorë njëri tjetrit që secili ta ngrejë veten në nivel sa më të lartë, edhe unë atë synoj të bëj. Mbase edhe kjo ekspozitë është një nga rastet që ju kanë ndihmuar për të. Po, sigurisht, sigurisht. Nuk di se si të shprehem në lidhje me të ardhmen, sepse nuk e di se çfarë do ndodhi. Por që por në këtë moment je fokusuar tek dizajni grafik? Atëherë, unë merrem me ilustrime, patjetër me pikturë me grafik e tjerë. Por ajo çfarë un kam dëshirë të merrem është të krijoj comics. Fumetën që ose mund ta themi ashtu. Unë merrem domethënë vazhdimisht me këtë, por synoj ta lançoj një karrierë aty sepse ka qenë ndonjëherë ime që fëmijë, që kur kam parë Spider-Manin 2002-shën. Le të shpresojmë që do i realizoni të gjitha urime për ekspozitën dhe faleminderit. Faleminderit për arë qoftë.